أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm e këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin, libër i cili është vepër i imamit kolosal, Imam Neveviut rahimahullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kur'ani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me të cilat janë ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Jemi në kapitullin e 80 që nga fillimi i librit, kapitulli që flet për detyrën dhe obligimin që ka populli musliman për të ndëgjuar dhe për t'u bindë pushtetarit musliman të gjitha situatat përveç se kur ai urdhron në mëkat. E në momentin kur ai urdhron në mëkat, atëherë as dëgjohet e as i bindet muslimani ati pushtetari. Dhe jemi në hadithin e parë, të cilin e sjell Imam Neveviu rahimahullahu taala në këtë kapitull, hadithin të cilin na e rrëfen Abdullah ibn Omer radhiyallahu anhuma, i cili thot: "An Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal: Ala al-mar'i al-muslimi as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa karih, ila an yu'mara bi ma'siyatin فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة متفق عليه." Narafan Abdullah ibn Omer radhiyallahu anhuma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, njeriu musliman duhet të ndëgjon dhe të bindet të parit musliman edhe në gjërat që i don, edhe në gjërat që nuk i don. Përveç se kur urdhrohet në mëkat, e kur urdhrohet në mëkat as dëgjon e as i bindet kryetarit musliman. Këtë hadith e transmeton Buhari dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Hadith i shkurt në ndërtimin gjuhësor, po shumë i madh në ndërtimin shoqëror. Nëse na ndalemi dhe i analizojmë argumentet fetare dhe nxjerrim për tyre rregulla dhe dispozita, gjithsesi se jeta jonë shoqërore edhe ajo personale do jetë më e mirë se ajo të cilën e jeton në bota sot. Sidoqoftë, ne vazhdojmë me mësimet dhe porositë që nxjerrim nga ky hadith, dhe në mësimin e kaluar folëm për rëndësinë e madhërimit të shenjtrive të fesë, urdhrave dhe ndalesave të Zotit, dhe se edhe respekti ndaj të parit musliman është në këtë prizmë, është për këtë arsye. Na nuk e respektojmë të parin musliman si njeri, po si ai i cili urdhron me atë që ka urdhëruar Allahu, dhe si ai i cili ndalon atë që ka ndaluar Allahu. Dhe për këtë arsye na i bindemi atij, e ndëgjojmë atë dhe zbatojmë urdhat dhe ndalesat e tij. Përndryshe në momentin që ai urdhon në mëkat, për neva ai s'ka kur një farë vlere, sepse respekti jon ndaj Allahut dhe madhërimi i urdhave dhe ndalesave të tija është më i madh dhe më i rëndësishëm për ne. E përfunduam dje me tregimin e Omer ibn Hubeirës, i cili ishte guvernatori i Irakut, i cili konsultohej me dietarët. U konsultu me Imam Shabiun rahimahullahu taala dhe me Hasan Basriun, dhe morën vesh se qasja e ulemave dhe këndvështrimi i tyre dallon nga njëri te tjetri, sepse dikush i shef gjërat me rregulla vetëm, e tjetri shef edhe pasojat e atij vendimit. E kjo të dashur vëllezër na e bën të qartë neve si hoxhallar, edhe juve si xhamat,
se ka dallim mes një hoxha dhe tjetrit në shumë forma dhe në shumë nivele. Normalisht e para që mund të avëren se si njeri është nga sasia e diturisë që ka. Nuk është i njëjtë ai që është me medrese, me atë që është me fakultet, ai që është me fakultet, me atë që ka studime postdiplomike, kjo në pjesën formale. Pastaj ai që vazhdimisht lexon me atë që në momentin që e kryen fakultetin i mbyll librat dhe nuk i kthehet më atyre kështu me radhë. Mirë, po ka edhe një dallim tjetër. Është gjithashtu shumë i rëndësishëm dhe është substancial në përcaktimin e tij si hoxh am tondi. Ajo është thellësia e kuptimit të fesë dhe larg pamësia në qëndrimet, këshillat dhe vendimet e tija. Se normalisht njeriu sa më nalt që është, më larg shef. Edhe sa më shumë që ka dituri, aq më larg duhet me pa. Po kjo ka të bën me disa komponente ku dituria është njëra prej tyre. Tjetra është butësia, përdëllesa. Tjetra është mos përshpejtimi i procedurave. Do të që një dituri të shndrohet tek na në urtësi. E urtësia është çdo gjë ta vendosh në vendin e vet. E urtësia ndërtohet mbi 3 parime. E para është dituria. E dyta është butësia, përdëllesa. E treta është mos nxitimi. Shifne, jo të gjithë na, hoxhallarët, i kemi këta 3 komponente të bashkuara në formimin ton intelektual. Dikush ka shumë dituri, po është i ashpër, është i vrasht. Si ka gajle xhamatit vet, se e merr në qafë. E ngarkon xhamatin për te mundësive që ka. Si intereson ati ai xhamat çfarë kushte sociale, çfarë kushte ekonomike, çfarë kushte familjare, çfarë kushte intelektuale jeton. Veç e ngarkon me obligime, bam. Edhe ai vjen xhami për të shtu dituri edhe për shtu fetari, del pi xhamia i trazum, i shqetësum, i hallakatët. Pse se ai veç e ngarkon me detyra ki, thot na ala, si jemi në klasë të parë, kem angazhon me detyra klasës 9. Andaj, hoxha i mirë është ai i cili ja ka gajle xhamatit si vetvetes, edhe më shumë. Nuk e ngarkon xhamatin me atë që s'mundet as vetë me bajt. Nuk e kam për xhamatin diçka që as vetë se bën. Jo që ndonjëherë nuk ndodh që me kërku për xhamatit një punë që se ne bën hoxha. Ama si rregull i zhvillimit metodologjik të tij është që me pas parasysh nivelin e fetarisë, kapaciteteve intelektuale, mundësive ekonomike, mundësive shoqërore të xhamatit dhe në bazë të asaj me eduku edhe me arsimu. Edhe e treta është mos nxitimi. Ti mundesh me pas dije shumë, po mendon se për një vjet e 2, për 50, për 10 e 20, për 30 e 50 vjet arrihet qëllimi i davetit tanë. Edhe kjo normalisht e ngarkon veten dhe xhamatin tanë me një barë që ata s'mujnë me mbajt. Edhe ai përshpejtimi joti i procedurave, i procesit, edhe ty të lodh, edhe xhamatin e lodh, po edhe shoqërinë përgjithësi e lodh. Edhe vlen ai rregulli që Sheh Albani rahmetullah alej, Allah e mëshiroft edhe me gradat më të larta të xhenetit e gëzoft, theke men ista'jala shay'an qabla awanihi ibtuliya bi hurmanihi, kushdo që e përshpejton një proces para kohës së vet, sprovohet me privimin nga ai rezultat. Ose ajo që i themi na në gjuhën tonë shqipe, kushdon me i vjel frytet pa u pjek, as e len më u pjek fryti,
edhe nëse e han pa pjek. Andaj, të janë 3 komponentet e hikmetit, e urtësisë. E Allah thot, وَمَنْ أُوتِيَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kujtë Allahu i ka dhonë urtësi, ati Allahu i ka dhonë shumë të mira. E kuptoni tani, dikush për neve thot, valla filoni, mashallah, sa hoxhi i mirë. Këtë është në rregull. Allah ja shtof dijen, e bereqetin, e sinceritetin, e davetin, e angazhimin, këtë është në rregull. Ama të shohim tani, a e ka këtë pjesën e dytë. A ka butësi, a ka përdëlles, a i dhimëset gjemati, a i dhimëset muslimani. Apo i se ka gale nga ngarkon me në letyrë punë e madhe. Ti të bo punë madhështore, ti të bo punë heroike, e pasojat e ti, probleme që i vinë ati biko, kush ja zgjidh ati, kush e ndimon ati, a i vetë e të merët me ta. E ti jeton rahatlëk, jeton bollëk, ama gjemati nuk i ka kushtet e tuja. Dhe treta, mos për shpejtimi i procedurave, i proceseve. Nuk bëhet asnjë gjë për një natë e për një ditë. Tani e 35 vjet bëjmë aktivitet të rregull davetit. Edhe nëse na pyet dikush neve çfarë ndryshimi ka, i themi ka shumë ndryshim, edhe i themi s'ka hiç ndryshim. Ka shumë ndryshim në aspektin numerik, në aspektin statistikor. Mirë për aspektin cilësor, hala ka shumë me punë. Udha shumë e gjatë. Hala veç kemi fillu me jetë. E kemi bo shumë pak hapa në këtë rrugë shumë gjatë me kilometra. Mirë po, a duhet na të mërzitemi, të humbim shpresë, të mërzitemi? Jo. Kjo është natyra e rrugës. Kjo është normal. Kush se kupton këtë mundohet mi përshpejtu hapat. E fillon shpejt, edhe shumë shpejt lodhet, edhe shumë shpejt nalet. E udhëtimi i davetit i ngjan udhëtimit të bjeshkatarëve. Kush e nis ka dal, e vazhdon ka dal, mri. Kush e nis shpejt, shumë shpejt nalet. Shumë shpejt lodhet, edhe dorëzohet. Andaj edhe njerë, po them, është shumë më rëndësi me pas kriteren e përzgjedhjen e mjekut amë. Pse? Se nga ai varet shëndeti i trupit tanë. Po e njëjta është edhe më e madhe bile kriteret që duhet i përdorish në përzgjedhjen e hoxhës tanë amë. Se prej ti varet shëndeti i imanit dhe fetarisë tënde. E tash secili e zgjedh edhe e begjenis vetë atë që e bën udhërrëfyesin e tij për të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pas jemi të folë për raportet e xhamatit me pushtetarët, e sjellim edhe një rast, edhe një shembull nga jeta e burrave më të mirë në historinë e Islamit. Ato janë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Barzata kaloi një ditë më një mejlis ku Ebu Bekri radiallahu anhu ishte idhnu me një prej shokëve që ishte aty. Edhe pse, sepse ai e kishte shoh Ebu Bekrin radiallahu anhu. E thot Ebu Barzata, i thash, ja khalifetu Rasulillah, o khalife i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se atë e zgjodhi khalife pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha, kush është që ki që po të shanë ty? E i thash, i tha Ebu Bekri ati, pse po vetë? Të që qasosi halin ati. I e khalife, ma i miri i sahabeve, a i po të shanë ty, të mirë dhe monë me te. Ebu Bekri radiallahu anhu të smënit të tjetë, i thash, nëse unë e thamë diçka, të qka mund është me bo? Subhanallah, une, kër e thash këtë hyjle, para se pëtru këtë regim, vjen edhe kjo të ndodhi e vërteton këtë që e thash. Shumë është me rëndësi i pari jëtë, me kon i menqën, i urtë, edhe me ditë, edhe me të kuptu, po edhe me të orientu mirë. Tha, qka mund është ti me bo?
Tha, unë me reagu me të mbrojt ty edhe me ja bo halin aty. E i tha Ebu Bekri radiallahu anhu, shife, kjo që të këtë është me bo, nuk i vlen as kujt pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vetëm ai është i pagabushëm sallallahu alaihi wasallam në vendimet e tija fetare. E na tjerët që vi mas ti, jemi njerëz ku ja qëllojmë edhe ku gabojmë. Shife, Ebu Bekri radiallahu anhu si khalife, po i thot Ebu Berzes radiallahu anhu me gjëmejn, ka dal, mos u ngut, a im ka sha mu, edhe nëse më shanë mu, mundet me pas me vend, se unë i kam fajet. Se i pagabushëm në vendimet e tia, ndaj popullit vend, ndaj gjematit vend, ndaj shtetit vet, është veç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pas e tha, wa hua anna ahadan la yajib ta'atuhu fi qatli muslimin illa ba'da an ya'lam annahu haqqun illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Askush s'mund të ndëshkohet në ndëshkime të mëdha pse e ka shatë parin e muslimanve, përveç ai që e shan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse i vetmi është ai i cili çka do që urdhnon është hak edhe është drejtësi. Kurse khalifet më vonë, mas ti mujnë me gjykua ose me urdhnu gjëra që janë të vërteta, që është shumica e rasteve, po përderisa e njerëz kanë mundësi edhe me gabuti, mëse e merr vendimin më njëre, po analizoje situatën. Këtë ndodhje sjell Imam Begaviu rahimahullahu taala në Sharh Sunne për me tregu se respekti ndaj të parit musliman nuk është për figurën e tij. Dhe se muslimanët nuk i shëntrojnë pushtetarët e vet, por i ndëgjojnë dhe u bindën atyra përderisa ata ndjekin rrugën e Allahu dhul xhelal dhe ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Përndryshe, fala sam'a wala ta'a, as dëgjohen ata e as respektohen ata. Gjithashtu prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith është se muslimanët duhet t'i përgjigjen thirrjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E në çdo gjë që urdhon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na duhet ta zbatojmë. Dhe çdo gjë që e ndalon ai sallallahu alaihi wasallam na duhet largohemi prej saj. Në këtë rast edhe dëgjimi dhe bindja ndaj të parit musliman është kërkesë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shoqëria muslimane duhet ta zbaton këtë kërkesë. Shihni tani. Do të na kur i bindemi të parit muslimanëve nuk i bindemi pse ai ka pushtet e pse na lakmojmë pasurinë e tij apo kemi frikë nga ndëshkimi i tij. Nëse ndodh që na kemi një të parë musliman që na qeveris me Kur'an dhe Sunet, ne i bindemi atij se na ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të bindemi atij. Edhe njerë po du me përkthy këtë fjali që me kuptu ku është pëjta. Na sot jetojmë sisteme normalisht jo islame, edhe këto regula nuk vlenë për rrethona tona. Por, ajo që duhet me marë si mësim dhe prosi është kjo. Kushdo për neve që ka aktivitet politik në vendet tona. Aktiviteti ti politik bënd i arsyeshëm fetarisht edhe i dobishëm, atër kur ti synon dhe vepron për të ngrit fjallën në Allahut me aq sa mundesh dhe për të dhonë shembullin dhe modelin e një muslimanit të devotshëm në pushtet mbajtje. Vetëm. Jo për të fitu pozit e pasuri, e as për të mbrojt vetën dhe pasurin tonë nga zullumi që të bën pushteti. Qëllimet tona duhet me qenë fisnike, duhet me qenë të pastra. Edhe atëre ka shpërblim për aktivitet tona. Ama të hynë politik me bo pare, hynë politik me pas pushtet, hynë politik me bo fam, hynë politik për hatët këshis. Jo. Këto duhet bënë vetëm për hatët Rabbul Aleminit. E kjo është ajo që e bën dallimin mes veprimit të as edhe dëbes. Aja të gjitha rastet shpërblet ajo që ka qëllim
me fitu kënaqësinë e Allahut. Beja gjitha rastet ndëshkohet, nuk shpërblehet. Pse se ka qëllim me fitu kënaqësinë e Allahut. Edhe andaj ajo që na duhet të edukojmë vetveten është kjo, piknisja jonë dhe këndvështrimi jonë të veprimeve tona politike. Sot, nesër, mas nesër, vazhdimisht, deri në fund të jetës tonë. Na pse nuk rrim indiferent ka asaj që ndodh në vendin tonë, se duam t'ja letojmë jetën fetare të popullit tonë. Pse na nuk rrim indiferent ndaj ndodhive shoqërore tek na, se na dojmë me forcu shoqërinë në aspektin fetar. Pse? Se si ka thonë Uthmani radhiyallahu anhu, Allahu largon këqijat me sultan, ato që s'mund t'i largon me Kur'an. Kur'ani nuk e ka fuqinë vetë me largunit keqja të këshillon, të udhëzon, mëson. Ama si mos ka një sultan i cili punon me Kur'an, e keqja s'largohet. Edhe për këtë arsye na sot jemi të zgjut, jemi të vëmendshëm, edhe jemi aktiv në zhvillimet tona shoqërore. Secili nga kondi i vet dhe sipas takatit të vet. Dhe këtu gjithashtu jemi të barabartë gjithë. Dikush ka mundësi më të mëdha, dikush ka mundësi më të vogla, dikush ka fuqi më të madhe, dikush ka fuqi më të vogël, dikush ka pikpamje më të larga, dikush ka pikpamje më të shkurt, dikush i shef gjonat më thellë, dikush i shef gjonat sipërfaqësisht. Këto janë ndryshime normale. Ama gjithë na, edhe unë, edhe ti, edhe ai, edhe ky, këtë na duhet me punu në këtë drejtim, pse për me ndihmu fenë Allahut. Edhe për me ndihmu jetesën e ndershme dhe fisnike të popullit tonë. Kush s'ka kësi qëllime, ish më s'lodhet. Ai mundet me pas pushtet, mundet me pas pasuri, mundet me fitu autoritet, me dar shpesh televizi, njerëzit në për rrugë me i fol, po të Allahu s'ka kur gjë. Të Allahu shkon bosh bile me përgjësi, me barë, shpinën e ti. Se ka morë një amanet, se ka shumë ven. E ka morë një amanet, e ka të rathtu. Edhe gjithsesi, ai ka me dhonë llogari për këtë situatë. E tani, kur na muslimanët kështu e trajtojmë pushtetin, edhe për këto arsye na e përkrahim të parin musliman, kur ta kemi, atër Allahu dhul Gjelal jep bereqetin e ti, e ndihmon zhvillimin e, do thot, ati vendi edhe ati populli, edhe shkojmë punët të marë. Ti kthejmë edhe njerë Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Shifne hutben e tij në momentin që ai e mori pushtetin. Ja dhan pushtetin, ja imponon pushtetin. Se që mesazhet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin marr sahabët edhe kuptuan që mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Ebu Bekrit më qenë halife, më i dituri, më i urti për muslimanëve. Edhe autoriteti i tij, përvoja e tij e ka mbo atë përgatitur me qenë halife i muslimanëve. Kur ja dhan khilafetin mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ishte moment shumë delikat. Muslimanët ishin të mequr, tamam sa vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hala pa e varros. U mbledhen, thanë, nëse nuk e zgjedhin me një të parë, shumë shpejt botë të llovi. Ta zgjedhim njonin, na udhëheq e mos ne, vazhdojmë na me procedura të tjera. Tha Omer radhiyallahu anhu, zgjatë dorën ti e halife jo. Sahabët i thanë, zgjatë dorën ti e halife jo. Edhe tani, ajo që quhet inaugurim, domethënë momenti që zyrtarisht edhe oficialisht e merr pushtetin, te na musliman bëhet kjo punë xhami. Xhamia është epicentër e lëvizjeve tona. Ju dha pushteti Ebu Bekrit radhiyallahu anhu dhe ai në xhami hipin minber edhe majtin një hutbe ku tash paria muslimanëve ja kishin dhënë beslidhjen, po edhe populli musliman përgjithësi ta pranojnë këtë si halifet e muslimanëve, edhe ai e mbajti një fjalim, i cili fjalim është historik. Edhe kësi fjalime s'ki me gjetë kukun të jo muslimanët. Qa tha ai? Është dalim i gjatë, normalisht nuk kena kohë sot me elabru të gjithin, po do fillojmë
pastaj sa të kemi kohë në vazhdim. Tha ejuhen nas, o ju njerëz, ju të pranishëm sot qeni këtu. As që ka menu Ebu Bekri radiallahu anhu se kjo porosi ka me mbet e regjistrume edhe 14 qekuj mas, 15 qekuj mas. O dhazni, në kanere, kër e bëjmë një pun, nuk e mendojmë se kjo pun që e bëjmë na, ka mundësi mja pa khejrin edhe shumë vjetë mas dikush. Andaj, bëni pun të mira, dhe mos mendoni shumë si tek qysh, bëni të mirë, lene. Allahu është ai që e merr përsipër pastaj me zhvillu e me çu për para atë. Ebu Bekri ibn Mbaz thot ejuhan nas, o ju njerëz, unë sot 1447 hijretin e lexoj edhe ndëgjoj atë porosi ushton veshjem me ejuhan nas, o ju njerëz, që tha Ebu Bekri radiallahu anhu në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në momentin që u caktu si khalife i muslimanëve. Fa inni qad wullitu alaykum wa lastu bi khayrikum. Ma dhamë pushtetin të jush, me gjithë se jam ma i miri për jush. E thot Ebu Bekri radiallahu që të gjitha argumentet fetare kallëzojnë se ajo është ma i miri i muslimanëve mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk bën më mashtu njeri me vetën e vet, me dijen e vet, me takvallokun e vet, me sadakat e tija, me punë të mira që i bën. Vazhdimisht duhet me potencu modestin dhe me do të ullë vetën e ti për hir të Allahut. E kushdo që tregohet modest para Allahut, Allahu e ngrit. A i tha, ma dhanë pushtetin mu edhe pse jam më i miri për jush, po unë e sot e di edhe jam i bindur se ai ka qenë më i miri i muslimanëve mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk i ra vlera Ebu Bekrit radiallahu anhu pse tha se jam më i miri për juve. As atëherë e as sot. Porosi për secilin hoxh, për secilin davexhi, për secilin njeri me pushtet dhe autoritet, për ule vetëm për Allah. Tregohu modest, mos u bën mendje madh, mos u bën arrogant, të ngritë Allahu, ngelet emri jot i përmendur gjithmonë, pasha Allahu në madh, këtë emrat e mëdhej në historinë e njerëzimit, merri edhe analizoj, i shef se cili ka qenë më modest se tjetri, e modestia i ka ngritë ata edhe te Allahu edhe te njerëzit. Tani kjo pjesa tjetër, fa in ahsantu fa ainuni. Nëse menaxhoj mirë këtë pushtet që ma keni dhonë, më ndihmoni. Askush vetë s'mundet më udhëheq. E kjo është porosi shumë e madhe për gjithë na, po sidomos për ne popullin shqiptar. Askush vetë s'mundet kur gjo me bo. Bashk. Ebu Bekri, ma i miri, ma i dituri, ma me përvoj, i pasur para prakisht, i pushtetshëm, autoritet, po i thot muslimanëve të thjeshtë të rëndomë në xhami, nëse e menaxhoj mirë më ndihmoni, se s'muj me mri unë në qëllim, në finish vetë, duhet me mnimu, se cilin ka të me takatin e vetë. Po shifën e tash e dyta, vajin esehtu fe kawimuni, e nëse gaboj, më drejtoni. Kush ka sot për pushtetarëve që thot, unë e ku marrë me ju qeverisë juve, si ta bëj mirë më ndihmoni, si të gaboj më drejtoni. Askush. Ata kur gabojnë mundohen me pështjell krejt vendimet e gabuara, krejt pushtetit e kalume, aq bukur i kamuflojnë, kur njerëz gabojnë ata. Veç mas i dalin për pushtetit, mas e në nisin akuzën e tyre, keq përdorim të pozitës, manipulim me dokumentat, me tenderat, e kështu me radhë, ma bete që se cili pushtet i thot për të kalumin. Ama i vetë nuk ofron diçka më të mirë se ai që ka pasur përpara. Edhe ai bën njëjtën gjë, edhe ai vazhdon njëjtën valle. Andaj shifne, nëse bëj mirë, nëse menaxhoj mirë, më ndihmoni.
Nëse gaboj, më drejtoni. Pastaj tha as-sidqu amana wal kadhibu khiyana. Sinqeriteti e vërtetësia është amanet. Subhanallah. Shifë se ndërton raportin e tij si pushtetar me popullin e vet. Pa rrena. Pse se pushteti zakonisht ka mundësi manipulimi. I ka sirbaz me vete. Cilët janë sirbazët e pushteteve? Mediat. Sirbazët çka bën? Ta ndryshon realitetin para syve. Të bardhën ta tregon si të zezën si të bardhë. Të mirën si të keqen si të mirë. Çka bën pushteti kur e merr pushteti? Puna e parë u jep parë mediave. U jep financa. Edhe mediat pasaj normalisht kanë me mbrojt pushtetin, se ata kanë marrë parë. Edhe çdo kush që e ka interes ekonominë edhe financat, në momentin që e merr një parë për dikujt, mos prit për ti ai me fol diçka kundër teje. Edhe hoxha që mbarët për xhepit xhamatit, mos prit me aprish qefin xhamatit. Se guxon, se po ja aprishi xhamati janë nal. Edhe andaj muslimanët e hershëm e kanë ditë që këtë punë se xhamati nuk është prari i mirë. Ka të lifar xhamati. Kanë thonë pagat hoxhallarëve pi vakëfeve, jo pi xhamatit. Pse? Të jep 10 euro, 20 euro, edhe të bot ajtë sundoje e ty të kalzoj, që këtë fole, që këtë mos e fole. Jo këtu gabove, jo këtu mire pate. Hoxhallarë që s'janë varna pe i xhamatit, jam mësojnë fejnë të mamë xhamatit. Edhe nëzisin xhamatin për një me qenë fetar. Se s'ja këshirë gjepin xhamatit kur. A e shtini dorën gjep, as e shtini. Se nuk pret kur gjopi xhamatit. Kej që ka bënë e pret për Allahut, ashtu si kurse edhe kam vepru për nga mërë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Normalisht, kjo porosi e Abu Bekrit radiallahu anhu ka shumë gjana, koha që kishim disponim veç përfundojnë, na këtu do ndalemi e vazhdojmë inshallah ndesin nashëm, duke lutë Allahun e madhëshëm në e ditë të bishme dhe vepra të mirat, në sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu që në ka bashkuar në këtë xhami për të mësuar këtu hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhëshëm na bashkoft me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në Jannatul Firdaus. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala Muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.